që ja kam bathur me vrap nga stadiumi për të qenë në këtë lidhje. Falenderoj Lorik. Me kënaqësi, mirëmbrëmje. Ti ishe në ndeshje, tani si fillim dua të di emocionet dhe përshtypjet e tua nga ndeshja e sotme. Emocionet përshtypjet janë jashtëzakonisht të mira, duke e ditur që kemi qenë të pranishëm sonte të gjithë për ta festuar këtë kualifikim, për ta festuar kombëtaren, le të themi për ta falendëruar, për ta festuar gjithë bashkë këtu në Tiranë, kemi ardhur nga vende të ndryshme ku jetojmë, ku punojmë, ku veprojmë për të kaluar këtë moment bashkë. Dhe sigurisht e kjo është gjë e më rëndësishme. Pastaj gjërat tjera vinë në plan të dytë, rezultati i pjesës sportive pastaj. E pra, të erdhi keq që nuk patëm mundësi të bënim asnjë gol. Se kishte pak kënaqësi edhe nga tifozët. Jo, kjo është gjë e mirë, domethënë që njerëzit kërkojnë rezultate, kërkojnë spektakël. Dhe patjetër do ishte qenë më mirë që të fitojmë ndeshjen dhe të gëzohemi, por siç e thash, ajo është në plan të dytë. Do ketë hapësira mjaftueshëm për të përgatitur të ardhmen edhe më pas se ku mund të përmirësohemi akoma, por siç e thash, kryesore ishte që të jemi sa më shumë dhe gjithë bashkë për këtë fest që është një kualifikim.